Horoskopi ditor e Mërkur 26 nëntor 2025. Dashi. Kur jeni të përhumbur në mendime, shpesh prireni të izoloheni dhe kjo gjë mund t'ju ndalojë që të hapeni më shumë me personat që ju rrethojnë. Kësaj, do t'ju mohohet mundësia për të marrë sugjerime me vlerë prej tyre. Mos e humbni një mundësi të mirë që ju ofrohet për të bërë njohje të reja. Demi. Në dashuri do të shfaqni shumë pretendime dhe kjo gjë për shkak se po mundoheni të lini pas krahëve të gjitha zhgënjimet me të cilat jeni përballur në të kaluarën. Gjithsesi, mundohuni të mos e vini shumë nën presion partnerin tuaj. Në vendin e punës parashikohen të reja të rëndësishme. Binjakët. Jeni më të komunikueshëm dhe më të gatshëm për të bashkëpunuar në vendin e punës. Kjo pasi do të jetë e rëndësishme për t'i dhënë jetë një projekti të ri. Sa i takon dashurisë, kjo ditë do të jetë shumë e favorshme. Gaforia. Parashikimet e yjeve flasin për një ditë të rëndësishme, e cila ju projekton drejt një vendi intrigues, sidomos sa i takon fushës së ndjenjave. Do të merrni surpriza të bukura lidhur me një projekt i cili deri më tani nuk ju bindte. Do të kaloni një pasdite të këndshme. Luani. Në lidhje në çift do të jeni shumë xheloz dhe kjo për shkak të disa përgjigjeve që do të vonojnë të vinë. Gjithsesi, kjo gjë nuk duhet marrë shumë përpjekur. Megjithatë, kjo ditë do të hap mundësi të mira përpara jush. Do të kaloni një ditë relaksuese. Virgjëresha. Do të jeni të shqetësuar për shkak të një sër çështjesh lidhur me karrierën tuaj profesionale. Mos e humbisni durimin tuaj lidhur me strategjitë, por analizoni me më shumë kujdes, duke ndjekur udhëzimet e bashkëpunëtorëve tuaj. Në mbrëmje parashikohen takime interesante. Peshorja. Mundohuni të mos jeni shumë kritik ose mendje mdhenj, pasi në të kundërt të rrezikoni të krijoni shumë armiq përreth vetes tuaj. Sfidat nuk do t'ju trembin, por ju duhet të rrethoheni nga njerëz pozitiv për të kapërcyer pengesat. Dita juaj do të jetë e bukur. Akrepi. Do të jeni mjaft të angazhuar në realizimin e një projekti të ri profesional, i cili do t'ju shohë të përkushtuar maksimalisht. Mos nguroni të shfaqni autoritetin tuaj. Do të rrethoheni nga miq të dashur. Do të kaloni një ditë të këndshme në shoqërinë e tyre. Shigjetari. Do të jeni të detyruar të punoni më shumë për të rregulluar gabimet e kryera nga të tjerët dhe kjo gjë ju shkakton një tension të madh. Gjithsesi, mundohuni të mos përfshiheni nga ankthi sa i takon situatave familjare apo atyre të dashurisë. Britsjapi. Gjatë kësaj dite mund të rriqni vëmendjen në një personi me ndikim i cili do të vlerësojë cilësitë tuaja. Mos u tregoni të rezervuar në dashuri, si dhe tregoni kujdes me fjalët. Do të jetoni një nga ditët tuaja me fat. Ujori. Kjo do të jetë një periudhë e shkëlqyer në sektorin profesional, duke arritur të realizoni një sër projektesh dhe idesh që i mbani në sirtar prej kohësh. Në dashuri këshillohet të mos jeni shumë impulsiv. Peshqit. Do të përmbyllni një ditë e cila ju sugjeron që të veproni me më shumë qetësi dhe përqendrim në vendin e punës, sidomos nëse keni nisur negociata të rëndësishme. Horoskopi kësaj dite ju fton që të menaxhoni më mirë kursimet tuaja.